Përshëndetje. Kryeministri i këtij vendi që braktiset për ditë, përveç se inkurajon Vučićin që t'i thotë jo sanksioneve ndaj Rusisë, i jep një dorë edhe vetë, duke lejuar kontrabandën e naftës ruse në portet shqiptare dhe duke thyer embargon e perëndimit. Ndërkohë që bota e lirë është në luftë, kryeqeveritari dhe njerëzit e tij mundohen si e si të përfitojnë në shpinë të krizës globale. Ndalimi një anije në portin e Durrësit me 22.500 ton naftë kontrabandë ka ndodhur para dy ditësh. Kapja e kësaj anije nuk mund të duartrokitet si një punë e mirë e organeve ligjzbatuese, sepse siç dëshmojnë raportet mediatike dhe konfidenciale, për çdo anije të kapur, disa dhjetra lejohen që të vazhdojnë shkarkimin. Anija kapur me mira tonelata në naftë vinte nga Rusia, një vend në sanksionet e SBA-s dhe Bashkimit Evropian. Anijet me naftë ruse, apo nga zonat nën embargo si Libia dhe Siria, nuk janë tashmë një lajm i ri për kronikën policeske dhe mediatike. Me sa duket, Rama dhe oligarkët e tij e kanë në gojë perëndimin sa për syefaqe. Por pas shpine, sa heru jepet rasti dhe për përfitime personale, bëjmë pakte me të gjithë armiqt e vendeve të lira. Sa për kujtes, pak kohë më parë, progres raporti i Bashkimit Evropian për Shqiprin dhe një kampanë të fort alarmi me një listë gjatë shkeljesh, ndërto edhe për trafikun dhe kontrabandën. Të hapësh Durrësin dhe Adriatikun për anijet ruse, një ëndër e vjetër e Moskës kjo, është një tradhëti e dyfisht kombëtare. Ta bësh këtë në një kohë lufte, kur populli i Ukrainës përpiqet për lirinë dhe mbijetesën, është tradhëti globale. Miqve ndërkombëtar u themi, Edi Rama nuk mund të konsumoj kreditet e mira të popullit shqiptar me qeveritë e vendeve tuaja. Ka ardhur koha që edhe ju t'i thoni mjaft më këtij përfituesi lufte. Indiferenca, si brenda dhe jashtë, dëmton imazhin, i bën atentat të ardhmes së vendit dhe e bën Shqipërinë një aleat nominal, pa vlera të vërteta. Faleminderit.